ju flet natyrshëm, logjikshëm. Tim Shkupi është imam i shqiptarëve dhe Tim Shkupi e ka dhënë lajmin i pari. Unë e kum dhënë lajmin i pari. Unë i pari ju kum thirr te ilahi. Nuk ju kum thirr te Allahi, po te ilahi. Pse thu bismi ilah, ti me përdor trurin tan. Arabia Saudike ka deklaru se nuk do të ketë haxh verës. Nuk është bo kiameti. Ma mirë se me bo haxhin te Baba Tomorri, te Maja e Lubetenit, te kodrat e tua, me bo një konferencë, me i thonë zotit shyqyr që më ke nxjerrë në këtë tokë, se unë e kom zgjedh vetë, bona njeri i mirë, shqiptar i mirë. Pra, ka shqiptar të mirë dhe të këqij, muslimoni nuk guxon me kon i keq, muslimoni do me kon vetëm i mirë, apo? Po muslimoni rren, muslimoni vjedh, hoxhallarët mirren me rukje, gjysma e rukjexhinjve janë seancat seksologjisë, seksologjisë, pedofilizmit, e keni qorra ju? E ju mendoni që më më në met, apo? Unë do ta shoh popullin të mirë, shqiptar të mirë. Nuk du t'i shoh shqiptarët ndahen me fetë e huja. Se ne jemi shqiptar. Ju përshëndes dhe ju du shumë.